Ne filluam biznesin tonë si një biznes familjar në vitin 1998 dhe deri më sot jemi një nga dy kantinat me sipërfaqen e rrushit më të madh me 32 hektar. Ne përveç variteteve europiane kemi edhe varietete autoktone siç është qeshi i bardh. Turistët e këtij panajiri janë sepse ne bëhemi më të njohur, ka shumë turist tuaj që vinë vizitojnë stendën, jo vetëm tonën, por edhe të tjerat. Ne si kantin prodhojmë 6 lloje verash, prodhojmë 8 lloje rakijash, prodhojmë edhe gjinin, gjinin e parë shqiptar, cilin e kemi produkt më premium për momentin, dhe janë shumë lloje rakijash, gjithse cila është shumë speciale në lojnë e saj. Nisur nga përvoja e vitit të kaluar, organizatorët thonë se janë më të përgatitur për edicionin e dytë. Përveç llojeve të ndryshme të verës, do të ketë muzikë dhe këngëtar të njohur. Mbrëmja do të vazhdojë me këngëtarët e ftuar që janë MNZ të gjithë Shqipërisë. Do të kemi në këtë mbrëmje në darkë do të kemi Kidën, që është një nga këngëtarët të cilën vetë qytetarët Beratas e kanë kërkuar më së shumti. Më pas nesër do të vijojë me një tur kantinash. Ne kemi vendosur në dispozicion dy minibus të vegjël të brenduar me logot e festivalit, të cilat do t'i shoqërojnë të gjithë vizitorët verdashësit në kantinat e qytetit të Beratit. Festivali Verës kulmon mbrëmjen e 13 tetorit dhe do të vijojë deri në datën 15.